Në qarkun e Elbasanit shtohen zërat kundër ndarjes së re administrative territoriale. Banorët e Bradasheshit, komunës më të madhe të rrethit të Elbasanit, kanë protestuar kundër ndarjes së re territoriale që e bashkon këtë komunë me 15.000 banorë, si dhe tre komunat e tjera, ato të Paprit, Gracenit dhe Funarit, me bashkinë e Elbasanit. Me vendimin që dha qeveria për bashkimin e komunave në bashkinë e Monte Elbasanit, nuk kemi ndakord. Për arsye sepse në atë bashkinë kaq të madhe nuk mund të kryejmë asnjë problem të tonën, të gjithë banorët tanë. Por mendimi jonë ishte që komunat jo të shkriheshin komplet 380, po të paktën me 6 komuna në një komunë, një bashki ishim dakord. Jo kështu si bëjnë këto, si duket e kanë për të shkrihe komplet komunat, për të shkataruar këtë popull. Ti komunë duam Bradashesh si bashki. Sepse edhe këtu komuniteti në këtë komunë ka gjetë shërbimet më të mira deri tani. Nga ana e tij, kreu i komunës së Bradasheshit Sabri Sollaku, i zgjedhur nga radhët e PD-s, ka paralajmëruar mbajtjen e një referendumi me qëllim që të dëgjohet zëri i banorëve. Ne i bëjmë thirrje edhe një herë. Parlamentit shqiptar që është në prag të miratimit të variantit qeveritar për ndarjen e re administrative territoriale, që ta ndalë këtë variant, të mos e miratoj, të pyes popullin dhe pastaj të veproj sipas vullnetit dhe dëshirës së popullit. Banorët e Bradasheshit kanë paralajmëruar bllokim të autostradës Tiranë-Elbasan, si dhe bojkot të zgjedhjeve të ardhshme vendore, nëse nuk merren parasysh kërkesat e tyre. Në këto kuadër, 35.000 banorët e këtyre 4 komunave nëpërmjet një shkresë zyrtare ja kanë paraqitur këtë kërkesë për që një njësi administrative më vete edhe Parlamentit të Shqipërisë, Kryeministrit ose BE-s edhe njësër organesh të tjera.